Tani, zonja Jorgo, e gjithë kjo kronologji, si do të thënë, është i proces ky që u zgjat pa arsye? Pse s'u mor me një Unë prapi më shoja sa, unë kam thënë edhe herën e kaluar, thash që do ketë peripecira, do gjenden hapësira të ndryshme për ta zgjatur procedurën. Është krejt e kundërta me ato çfarë ndodhi me ish ministrin e asaj kohë që ishte Sajmir Tahiri. Po pse është? Për Sajmir Tahirin, sepse ishte pjesë e para nuk ekzistonte SPAK-u në atë kohë. E dyta, ai ishte konsumuar si figurë politike për shkak të skandaleve tek pjesa e trafikimit të drogës, krimit organizuar në lidhje me drogën. Domethënë, ndërsa Belina Balluku është pjesë tjetër, i përket pjesës administrative, mos pjesëmarrje ose akuzat e ke thënë. Për akuzat që kanë të dy. Po jo, pak akuza ka dhe Belina Balluku. Po, ka dhe Belina Balluku. Për Sajmir Tahirin, për shpërdorim detyrë u dënuan fond. Zoti kryeministër, ka të drejtë prokurorin. Po, shpërdorim detyrë u dënuan fond. Pra, u ka ta ndis kokoshi një thel. Për Sajmir Tahirin, unë e mbaj mend atë kohë që brenda 2-3 ditëve u bë seanca e mbledhjes së Këshillit Mandateve që ka zgjatur me orë deri orët e vona, gati 2 ditë ka qenë një punë intensive dhe u vendos me njëherë për lënien edhe për ta lëshuar. Në ti thuaj që nuk ka lidhje, nuk gjajnë. Jo, në disa pika nuk gjajnë me rastin e Sajmir Tahiri, që pse Rama nuk e lëshoi Belinda Ballukun për një herë si ndodhi me Sajmir Tahirin, për shumë arsye. Ndërsa në rastin konkret për Belinda Ballukun, unë e kam parashikuar që Gjykata Kushtetuese ka për t'i dhënë të drejtë ankimimit të kryeministrit, ku aty janë palët interesuar është kuvendi, është presidenti, janë dhe përfaqësues të SPAK-ut. Dhe me njerë pas kësaj, ka për të mbledhur Këshilli Mandateve, ka për t'ja hequr mandatin Belina Ballukut, do votohet në kuvend dhe SPAK-u. Tani kam një pyetje për të dy. Pa. Me këtë që the ti, Gjykata Kushtetuese jep të drejtë kryeministrit dhe parlamenti heq imunitetin dhe i jep lejen SPAK-ut për arrestim. Rama humbet duke fituar apo fiton duke humbur? Rama në përgjithësi nuk ka interes të dilte kjo e Belina Ballukut. Për vetë strukturën, sigurisht, për vetë strukturën e qeverisjes që ka patur Rama. Por është i detyruar në një farë mënyre nuk mundet më ta mbaj Belinda Ballukun për shumë arsye. Mos ato që janë dhe presionet e ndërkombëtare. Fiton duke humbur apo humbet duke fituar? Të dyja nga pak. Prokuror, për ty? Fiton duke humbur apo humbet duke fituar? Fiton duke humbur ose humbet duke fituar. Domethënë, unë them në rastin konkret. Do ishte gjëja më e mirë që në fillim të kishte dhënë dorëheqjen. Në mënyrë etike duhet patjetër. Mos kishin hyrë këto lloj ngërçësh, se këto janë ngërç mas ngërçi. Dëmtojnë qeverinë? Po të kishte ikë që në fillim ja ça u fitu me gjithë këtë luftë. Po unë bëra pyetur në këtë formë. Çfarë fitoi Rama? Fitoi këto për t'i thënë Belindës që shiko unë bëra në maksimum për ty, nuk të lëshova kollaj, por që s'kam ç'a bëj. Kjo është rruga e vetme që unë po ndjek. Ajo që thot opozita që Rama e mbron se ka hasë ajo mos i nxjerri disa gjëra se ata janë bashkëpunëtorë etj. Tani mendimi më fal prokuror, tani ti je i lirë, ti mund të bësh edhe koment politik, duke u nisur nga vepra penale që akuzohet. Po. Pra ne domethënë nuk kemi vepër penale tjetër, por kemi shkeljet barazisë në tender. Pra ja dhe këtij duhet ja jepsh këtij tjetrit. Pra, domethënë duke pasur parasysh nga vepra në 258 i kodit penal, mendoj që ka menduar që nuk është kjo vepër që duhet procedohet, pra që mund të hiqet sipas kryeministit. Pra kështu e ka menduar. Është një vepër, nuk është për shpërdorime ose për pasojë. Thotë, kjo vepër shkelje barazisë në tender është një vepër që nuk e ka çmuar që është një rrezikshmëri e tillë shoqërore që mund ta ashtë. Ndërkohë që është dhe bashkëpunëtorja kryesore, sepse të kemi parasysh janë shumë rrugë që janë bërë në territorin e Republikës Shqipërisë dhe po dalin gjitha me probleme, ka dhe koston politike. Pra është dhe kosto politike si e ke lënë. Si e ke lënë ti këtë njerëz të shkojë deri këtu, mënyra si kanë funksionuar instancat e institucionet. Prandaj vepra penale në 258 është e tillë, domethënë që ha diskutim, pra nuk është se kemi një vepër tjetër që kemi provu për shkak se po flitet për korrupsion. Po ku është korrupsioni? Se duhet ta provojmë. Është folur për shtëpi, gjëra të saj natyre, janë debate publike. Ne duhet i kemi të provuar. Nëse ka shtëpi, s'ka shtëpi, si qysh tek, sepse duhet çdo gjë duhet të jetë e provuar.
flitet në Patjetër hyn në parimin prezumimit pra, për këto lloj papërcisë, ka të drejtë të mbrojë që parashikon në 258 i kodit penal, kam çmuar që nëse ka gjë tjetër është gjë tjetër. Pra duhet parë rast mas rast. Dhe ky është shkaku që e ka mbrojtur duke u nisur nga vepra. Por edhe te Samir Tahiri duhet kemi parasysh, duhet të shohim se si është çfarë provash ka pasur, se fakti që u dyshuar për trafikant ndërkombëtar dhe na rezultoi që u dënu për shpërdorim detyre, domethënë kjo është diçka që duhet kemi se nga trafiku dhe shpërdorimi i detyres është shumë milje larg, është shumë milje, është shumë larg. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm me provat, me standardet e provave. Lidhje me arrestin në rast se lëshohet, unë domethënë vetë personalisht në përgjithësi pavarësisht se zoti kryeministër tani po flet për masat e sigurimit personal arrestit në burg, po flet për Këshillin e Evropës, unë jam dakord me këtë. Pavarësisht nga motivet që me kemi dakord për me kryeministrin që burgjet e Shqipërisë janë burg shumë plot. Këshilli i Evropës është problem. Kjo është e vërtet. Por mua s'më vjen keq për ministrat apo ato tjerë që janë në burg ose ish. Po se shumë vonë doli kjo prokuror. Mua më vjen keq për popullin e thjesht që janë për 1 gram drogë. Po doli vonë kjo më prokuror. Ktu kanë qenë për një çati që ka ndërtuar, për një lidhje energjie elektrike që mund të ishte ndjek edhe në gjendje të tjera. Sot shqiptarët po kalme në burgjeve. Po ti e lirove atë që vjedhin pul. Po atë të pulës, ishte vjedh pulën, arrestuar flagrantës për një pul. Mësovën tha të arrestuar, tha njëri tha për një pul, tha. E lirove direkt. Ai ishte pul, edhe pul pikaloshe. Po mirë. Ai ishte pikaloshe. Ishte pikaloshe. Prandaj se kishte gjyta ai do të. Domethënë ju keni marrë një vendim të tillë në lidhje me një rast të tillë, por disa prokuror dhe gjyqtar, më vjen keq, po unë kam rezerva të papara me disa gjyqtar prokuror që kanë marrë këto vendime skandaloze në lidhje me njerëzit e thjeshtë. I kalbën njerëzit. Dhe unë sepse dalin prapë tek ajo që shpeshherë del kryeministri dhe i paragjykon këta gjyqtar. Deri diku i jap të drejtë. Deri diku kryeministri i jap të drejtë në disa vendime që kanë dhënë ata skandaloze në lidhje me njerëzit e thjeshtë kanë. Tani mos kalojmë se kaluam temën. Tani si e pesot seancën, Mirela? Si, domethënë ishte relatori, foli drejtoresha juridike e parlamentit, pastaj filloi seanca pyetje përgjigje, si u duk, si? Seanca kishte tendencën për të zbardhur gjithë procedurën dhe për të kuptuar se sa transparente ka qenë procedura dhe gjithë mënyra se si është dhënë vendimi për pezullimin nga detyrat të zëvendës kryeministrit Belina Balluku. Debatet aty sigurisht do ketë. Patjetër që secili ka argumentat e veta, përfaqësues të kuvendit, përfaqësues të kryeministrisë, si dhe përfaqësues të SPAK-ut. Mendoj se gjyqi ka për të vazhduar deri në orët e vona. Të shohim. Jo, s'kemi sot vendim, s'ka sot vendim. Nuk e di, të shohim, varet, asaj nuk e dim. Mund të jetë sot vendimi, mund të kenë caktuar. Por e gjithë kjo procedurë prap dal tek ajo e para, që pse kryeministri nuk e lëshoi për një herësh. Në një farë mënyrë ai dha kohë vetes, edhe vetes. Nuk mund ta lëshonte direkt siç ndodhi me Samir Tahiri. Po pse? I dha kohë vetes. Po Samir Tahiri nuk ishte edhe Samir Tahiri. I dha kohë vetes. Birnë edhe ai, se do ta lëshonte Samir Tahiri. Sepse ishte e lëshoi politikisht, e lëshoi Samir Tahirin. Samir Tahiri si figurë politike, tash i bëri gabim, po them se çfarë ndodhi. Ishte konsumuar si figurë politike. Mirela je zbutur me qeverinë? Jo, nuk jam zbutur. Jo. Masat e sigurimit. Ne jemi dakord që arresti këtu je zbutur me qeverinë. Jo, nuk jam zbutur. Ti ke qenë Unë kam qenë për kauzat, po që si falde sot e kësaj dite. Për ato kauza që kam mbrojtur, vazhdoj akoma e them të zezën mbi të bardhë, e them ato që janë shkelur, po për rasti konkret unë po them si e kuptoj unë logjikën nga jashtë kur e shikoj që pse nuk e lëshoj për një herësh Belina Balluku. Prokuror, si ishte seanca sot? Se ti e mendoj sigur ti ishe vetë. Seanca ka debate. SPAK-u do bëjmë mbrojtjen e tij. Ka mbrojtje sepse siç kemi parasysh, kemi një paqartësi procedurale. Në kodin e procedurës penale nuk është përcaktuar në mënyrë të qartë masat e sigurimit me numra nenës të cilët tani bëri një pyetje Sonila Betja. Sepse këta argumentin thanë që zëvendës kryeministria nëse do pezulloj, do kishte këto dëme. Nuk do kishte këtë dhe një nga ato ishte që nuk do propozojshin ligje për sepse ka pozicion. Belina Balluku ka një pozicion strategjik në dhënien e vendimeve. Po jo, ishte shumë e bukur dhe pyetja Sonila Betës ishte shumë e bukur. Tha, sa vendime janë marrë nga momenti që zoja Balluku u rikthye? Do të thënë sa projekt ligje janë çuar në kuvend